unë të rrut. Këtu përshien disa pami, këtën pami shkojnë të parlamenti, të cilat po duke që atje ka veprimet e tjera, po, këtu në policia, kjo është ajo automjeti policis, i cili po i drejtohet protestuesve me uj, edhe kjo është hyrja afër Akademisë së Shkencave, dhe automjeti policis po leviz për të shpërnda, nuk e din çfarë drejtimi, tash është kjo drejtimi afër parlamentit, dhe po vepron në bazë të kësaj me uj dhe me trupa policore. Kjo është pjesa e prapme në anën e djathtës e listës së Partisë Demokratike. Domthonë, kjo është që lidhë oborrin e Partisë Demokratike me selinë e parlamentit, me kuvendin. Dhe pjesa e djathtë ku është xhamia qendrore, që është në anën e djathtë. Këto duket që kanë hyrë në seli aty afër oborrit. Po nuk e di tash në çfarë forme doli ky drejtues i policisë. Dhe pas edhe bashkë nuk e di tani në çfarë drejtimi duan të ata po morin pozicion të ri këtu policët. Në këtë rast, policia është vendosur në pjesën veriore të selis, duke ta pamja aty ku duhet të ruhen objektet e tjera, dhe më duket që ka shmon konfliktin ose takimin me protestusit, për faktin se ajo duhet deri në një vendim tjetë ata nuk mund të ndërhyjnë, për arsye se ligji nuk e lejon. Vetëm në qoftë se ka në raste ku ka për shembull nëse se janë masat kundër Covid, se kjo mund të jetë një nga arsyet, sepse ka po zërë që dërgohen njësi speciale për me denu njerëz për jo me denu masa anti-Covid ose ka masa këtu masa për jetë edhe eksakt, por megjithatë ligjërisht ata mund të përdoren si pretekst që për të shpërndar masën, po duken të tilla pretekse janë përdorur edhe në raste të kaluara. Jo, ka qenë shumë banal edhe ndërhyje që ka pas dikur pushteti këtu në selinë e vetëvendosjes kur është arrestuar shefi i opozitës. Unë kam cilësuar edhe në media, ka qenë veprim absurd, sepse policia nuk mund të hynë të amarën shefin opozitës si një. A, veç kam fillu të... Po, kjo është pjesa aty afër parlamentit. Kjo është pjesa afër parlamentit. Edhe këtu veç ka fillu të shpërndohet masa. Po, këtu tani ata janë larguar, po largohen nga pjesa për para parlamentit. Edhe... Ata këta demonstrues, forca policore, tash të cilat fillimisht po tentojnë ta pastrojnë terrenin me topa me ujë. Po këta demonstruesit janë futur nga ajo pjesë për tentuar të hyjnë nga pjesa pas me selis dhe në këtë rast kjo është edhe gaz veçjellës. Kjo është topa me ujë edhe gaz veçjellës. Po, kjo është perimetri i sigurisë që policia run selinë e parlamentit. Jo, ajo çka mund ndodh, po prap të mori këtu besoj se kjo është hyrja qendrore e selisë së Partisë Demokratike. Jo, se ti kur e bën ti kërkesën për protest, ti duhet ti njoftosh policinë edhe perimetrin se ku do të zhvillohet protesta dhe nëse në këtë moment nuk protestuesit e kanë kaluar atë ditë them ashtu. Jo, gazi lëcjellës, po më duket këtu pa selisë së partisë po hidhet nga policia e lart. Po, këtu po. Tash këtu po.